Qëndrimi i Washingtonit nuk ndryshon sa i përket rëndësisë së zbatimit të marrëveshjes së arritur mes Kosovës dhe Serbisë në 19 prill. Zëvendës presidenti amerikan Joe Biden, gjatë takimit me kryeministrin e Kosovës Hashim Thaçi, theksoi mbështetjen e SBA-ve për pavarësinë, sovranitetin dhe tërësinë territoriale të Kosovës. Joe Biden vlerësoi udhëheqjen dhe kurajën politike të demonstruar nga kryeministri Thaçi dhe qeveria e Kosovës në arritjen e marrëveshjes në bisedimet e ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian për normalizimin e marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë. Zëvendës presidenti amerikan theksoi rëndësinë e zbatimit të plot dhe të shpejtë të marrëveshjes për të shfrytëzuar këtë mundësi historike dhe për të siguruar paqen për popujt e Kosovës dhe Serbisë, për të çuar përpara aspiratat evropiane të dy vendeve. Ndërkohë, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se marrëveshja me Serbinë nuk është fundi i normalizimit, por fillimi i tij, ndërsa tani fjalë kyçe është implementimi i plot i saj. Thaçi tha se Serbia është duke bërë përpjekje për të vonuar procesin e zbatimit, por është shpreh optimiste grupe teknike të dyja vendeve do të arrijnë pajtim dhe se implementimi do të nisë më parë të jetë e mundur. Marrëveshja 19 prillit u siguron serbëve në veri përgjegjësi në fushën e policisë dhe të gjyqësisë. Nga vendet e perëndimit është konsideruar si hapur para e Kosovës dhe Serbisë drejt integrimit evropian.